Kryetari i kuvendit Talat Xhaferi ka reaguar pas mos dekretim të 15 ligjeve nga ana e presidentit të vendit Gjorge Ivanov. Sipas Xhaferit, janë kthyer mbrapsht 12 ligje të votuara me shumicë të thjeshtë dhe 3 ligje me 2/3 e votave. Në këtë situatë, ligjet që janë sjellë me shumicën prej 2/3 nuk mund të kthehen në procedurë parlamentare dhe të konsiderohet se janë të miratuara. Ligjet e tjera, sipas rregullores, kanë për detyrë që brenda 30 ditëve nga dita e sjelljes së ligjeve të kthehen në procedurë parlamentare, respektivisht i vendos në seancë. Kuptohet se unë do ta respektoj këtë afat. Xhaferi nuk përjashton mundësinë që parlamenti të thret seancë përpara 1 prillit, kur edhe fillon fushata zgjedhore. Kjo situatë nuk prejudikon nevojën e paqetërsueshme që parlamenti të punon edhe në muajin prill gjatë procesit zgjedhor, gjithsesi fushatës parazgjedhore. Për faktin që nevoja për rikthim të ligjeve për shqyrtim të tret, obligim është që në afat për 30 ditëve nga dita e miratimit të rikthehet, që nuk mund të prejudikohet se procesi i rivotimit të ligjeve mund të mbyllet në një ditë. Presidenti i shtetit Gjorge Ivanov në letërën dërguar kreut kuvendit, thotë se nuk do të nënshkruaj ligjet që i miraton kuvendi me emrin e ri të shtetit Republika Maqedonisë së Veriut, duke thënë se vepron sipas kushtetutës së vendit. Për këtë ka reaguar dhe kreu i qeverisë Zoran Zaev. Vendi ton nuk i nevojiten blokada nga arsye subjektive ose tjera të cilet mund të ekzistojnë për këto çështje. Besoj se do të gjenden zgjidhje. Kujtom se kreu i shtetit nuk nënshkroi as marrëveshjen e Prespës dhe ligjin për gjuhët, por ata u publikuan në gazetën zyrtare pa dekretin e tij.